për shëndetje e fëmi, jemi në lëndën gjurë Shqipe, klasa e dytë, Tema në vazhdim është tregim për pushimet verore. Pushimet verore, a të preferuar nga të gjithë, dhe tashmë jemi në prak të pushimeve verore, të gjithë me zipo i pristin të filloni ato. Ato mund t'i kalojmë në malë, mund t'i kalojmë në fshat të këshpite gjyshërve, mund t'i kalojmë në brejtë të detit, apo në brejtë të liqenit, ku do që t'i kalojmë, pushimet janë më të pëlqyra dhe më të preferuarat për fëmi. Dhe kini të drejt, pa tjetër fëmi, një vit shkoll të gjithë lodhen me zi i presin ato pushime. Sidomo, si do mos ju, sa të preferuara janë për voglushet ato. Ja pra, një rast të tjilë, tregon edhe uh, shkrimi që ne do të ledzojmë. Tregimi që ne do të ledzojmë. Pushimet verore. E shohim pak pamjen? Jemi në bregtet, jemi edhe brënda në dedi, sa voglush duke luajtur. Pra, ditë pushimi në plash. Tregimi? Jo, në atëre, në pushimet të cilat të regohen të i tregimi jo nësot, kanë të bëjnë me plazhin, me bregdetin, bregdetin, që a shumë e preferojmë të gjithë, a shumë e duanë fëmijët. Fillojmë ledzimin e tërgjimit dhe ha pasapi pastaj diskutojmë rëhti fëmi. Verën e kaluar, familja enos nësë në plazhin e vlorës. Në këtë qytetë kishin ardhur me pushime edhe shumë familje nga Kosova. Në plash e në u njohë me benin dhe u bënë shumë shok të ngushtë. Bashkë rinin e rërë, bashkë futeshin në detë, gjithë shka e bënin bashkë, vetëm në darkë ndaheshin, kur e në shkontet e prinderit e ti. Fëmi, mësusja ka shkruar disa fjali me njërë, blu, të tjera t'ja një shile. Pse? Kujtojmë pak strukturën e të regimit. Uh, ju e kini djua shpeshe nga unë, po për sërit do t'a djua fëmi, sepse për sëritja ju bën mirë. Për sëritja ju bën që ju t'i mbani mënd të mirë informacionet që mërni dhe mos jarë njësë njëherë. Pra, struktura e tregimit është hyrje, zhvillim, mbyllje. Pikërisht, kjo është hyrja. Në hyrje me qëfar jemi, vendin, kohën dhe personajet kur ka ndodhur në gjarja. Në zhvillim, zhvillimi i ngjarjes dhe në mbyllje si përfundon ngjarja. Vazdojmë leximin e tregimit. Eno i lumtur nga miqësia me Benin i shkruan një letër kushërirës së tij ideas, Ai i tregon asaj gjithçka bën në plazh. I tregon se kishte mësuar shumë mirë edhe të notonte. Eino e no fton Dean të vinte në fundjavë me prindrit e saj në Vlorë. Ditët kalonin shumë shpejt dhe pushimeve po u vinte fundi edhe pse pak i mërzitur për mbarimin e pushimeve në det, e i nëndjehe i shumë i lumëtur, sepse kishte njohur një shok të ri shumë të mirë, Benin, e shikojmë pak fëmi, për sëri, disa fjali unë i kam shkruan me shkrim blu, dhe kush është kjo pjesë? është fundi të regimit, pra mbyllja, është mbyllja e tre gimit. Rubrika Ledzoj dhe Kuptoj Jemi me përgjitjet redhë të regimit Ju japim përgjitje ha pasapi? A mëndoj që t'ju fëmi gjatë ledzimit? Nëse ju mëndoj që t'me vëmëndje Jam e sigur që përgjitjet e përgjitjeve do t'jep një shumë shpet Po fillojmë së bashku Kuj i kaluan pushimet verore familja e nos? Kuj i kaluan? Në plazhin e vlorës Me kë njëhet e eno atje, e japim për gjithjen shpet, e eno njëhe benin me të cilët, me të cilin u bërë shok i ngushtë, pra e eno njëhet me benin. Tjetër, kujt i shkryan letër e eno? Kujt i shkryan letër? ku shërira së ti ideas dhe i tregon me detaje për gjithë shka, i bën edhe ftesë për të erdhur me prindrit e saj në plajjin e florës. Vashdojmë. Si ndjehet e nukur pushimet mbaruan, ditët kalojnë edhe pushimet nuk janë pa fundë, fëmi, edhe ato kanë një fundë, pra pushimet mbaruan. Si ndjehet voglush, e shojim. A ju mërzit, por, ndjehet edhe i luntur, sepse kishtë e njohur një shok shumë të mirë, benin. Të gjithë mërzit e mi, kuri vjen fundi pushimeve dhe kur ato pushime janë të luntura, po kur njiheni dhe me shok të rinj, por ja që fundi do të vijë, kështu që ne duhet të ruajmë në kujtime tona mbresat që na kanë lënë ato pushime dhe asnjëherë të mos më mërzitemi, përsëri do të vinë pushimet e tjera, përsëri në fund të prindrit ju krijojnë mundësira argëtimi ndodh me të gjithë këshu, është e vërtet. Fëmine, ledzuam të regimin, si me ndoni ju, qërë të regimi ishte kë fantastikë, apo realist? Ishte një të regim realist, sepse kjo të regonte, pra në këtë të regim u unjohëm, me një ndodhi uh, që ndodhë të gjithve mund në ndodhë, pra nga jeta jo në përdiqme, të gjithi kalojmë pushimet këshu, të gjithi argëtojmë i këshu, si kjo voglush edhe ju njëk një shokë të rinjë gjatë pushimeve të uaja, disa njohje imbani edhe gjatë, pra vazhdo një të kini lidhje me shokët e rinjë ose shokët e reja që njihni, disa të tjera ndoshta edhe nuk zjatin, por fundi është që të gjithë kalojmë pushime të gëzuara. Realëherë mund të ndodhë që pushime të naprishen, apo jo, fëmi, jemi dakord. Ja përsëri një pamje nga pushimet verore në brejt të detit, djeli me nëzhehtësin e ti që shkëllqen në fëmi, rezet e ti përveç se shumë të nxehta janë edhe shumë të ndritshme, po pikërisht këtë ka të bukur pushimi në bregdet ose në mal ose edhe në liçen gjatë pushimeve verore. Pra, përveç se të argëtohemi edhe të freskohemi në det dhe në liçen freskohemi në ujin e tyre, kurse në mal freskohemi në hijen e pemëve, pra në hijen që vetë natyra ka krijuar të pemëve të ndryshme. Vajshdojmë, për para jush do uh, prezentoj disa fjali. Këto fjali, fëmi, kanë të bëjnë me radhen e veprimeve të tregimi tonë. Por i shohim, a janë të vendosura si pas radhës, juve do të azbuloni. Përshimeve po u vjen, po u vinte fundi. E para në radhë, ky veprim dodi, po u vinte fundi është veprimi i fundit që mund të këtë ndodhur, apo jo? Po. Veshdojmë, Eno atje njëhet me një shok të ri, Benin. I pari është kësi veprim? Jo, ndodhë më pas. Veshdojmë, verën e kaluar, familia Enos shkuan me pushime në vlorë. Tjetër. Të dy fëmijët, gjithë shka e bonin bashkë Eno dhe Beni. Tjetër e në i lumëtur i shkruan letër dhe jasë, ndodhi tjetër në këtë të regjim, pra uh, në njëjarje në këti të regjimi, e në ofto i dejan të vinte në vlorë me familjen e saj. E në ishte i lumëtur, sepse kishte i një shok shumë të mirë. Radha praveprimet që të regoj në këto fjali. A jen, janë vendosur me radhës si pas të regjimi tonë, ne e pamë që në fillim, që kjo ishte fundi, po hajde së bashku fëmi, t'ju vendosim nga një numër për para këture fjalive, dhe më pas t'i ledzojmë, ashtu si ato e ka në vendin. E shojmë së bashku. Verën e kaluar, familja e nës shkuan me pushime në vlorë, kjo është fillimi i tregimit. 2. E në atje njëhet me një shok të ri, benin, të dy fëmijët gjithë shka e bënin bashkë. Eno i lumtur, i shkruan letër deas. Eno ufto idean të vinte në vlorë me familjen e saj. Keter, Eno ishte i lumtur sepse kishte njohur një shok shumë të mirë. Për para kësa kemi këtë pushimeve po vinte fundi, Eno ishte i lumtur sepse kishte njohur një shok shumë të mirë. Ja pra. Kjo është radha e ndodhjes së veprimeve. Shpeshherë fëmi, tregimet tuaja ju e keni dhe një veprimtari të tillë. Kujdes, leqzojeni me kujdes fjalitë. Pra lexoni veprimet që tregohen tek ato fjali dhe më pas vendosni numrat sipas radhës së kryerjes së veprimeve. Ju e pat që fjalitë ishin vendosur të çrregullta pra veprimet nuk ndotnin si pas radhës si që ishin shkruar këto fjali, pra ndaj në së bashku ju vendosëm numra dhe ju e patë ledzimin e dytë që qunë bëra, ishte ledzim më i regullë. Pra ishte ledzim që përshtatej me veprimet që ishin ankryer në zhvillimin e kësaj në gjarjeje. Pra kjo ishte një veprimtari, veprimtari që titulojt Vendos fjalitës i pas radhës së veprimeve. Vendos i pas radhës së veprimeve. Fëmi, rubrika dhe të shtëpje. Po i vjen fundi mësimit ton. Shkruaj për pushimet e tua verore. Si i mendon ti pushimet verore? A kini bërë në një planifikim si familje? Sigurisht që janë bërë planifikimet. Sepse pushimet e rëdhen, jemi në fund të shkollës. A shkruani. Qëfar planifikimi, qëfar plani ka bërë familia juaj, ku do t'i kaloni ju pushimet verore, po pu ju, si një përgatitur për këto përshimet verore, a kini marrë disa masa para prake? Qëfar kini përgati, qëfar doni të mërni me vete, si me ndoni se do t'i kaloni, qëfar rëndar shkini krijuar, sepse fëmi të gjithedimë, ne planifikojmë për të bërë një thimë, dhe i gjitha të natë, për para se tu thtojmë, ose edhe disa nejtë më parë, në ne mundjene kemi tek ajudhë tim, ose tek ato pushime, me ndojmë qarë do marë, qarë do marë me vete, cilat lodra do merni, po atje qfar do bëni, dhe të tjera të tjela. Shkruajni këto, dhe prezentojni para shokve tuaj. Dë shikoni përvojat, ose dë shikoni mendimet e gjithës cilit për jush, dhe duke ledzuar fëmii, Për para shokve, ju mësoni nga njëri tjetri, mësoni të shpreheni, mësoni të i sh... formuloni bukur me ndimet, mësoni të shpreheni bukur dhe qartë. Pra, këtë ka të mirë prezentimi detyres së shtëpis për para klasës, ju mësoni nga përvojat dhe mendimet e njëri tjetrit. Dhe në vazhdimësi, ju kini një fjallor më të pasur dhe dini të shpreheni edhe më ndryshe, apo jo? Kjo është qëllimi kryesor i prezentimit të detyrës së shtëpisë. Mirë fëmi, erdhëm në fund të mësimit. Unë si gjithmonë ju falenderoj që ju kisha pjesë. Miru pafshim!